Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diel, jemi në javën e 3 të kohës së ardhjes. Psalmet i marrim nga java 3 e psalterit. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Një zë i qartë ja ushton, çdo gjë terrët e qorton. Larg të mërgohen ëndrat, nga qielli po del Krishti. Të ngrihet mendja e turbullt, që e lodhur në zi shfaqet, tani ylli i ri shkëlqen, të heq çdo gjë të dëmshme. E lartë dërgohet qengji për të zgjidhur borxhin falas, të gjithë për këtë mirësi zërin ta ngrenë me lot. Përsëri kur të shkëlqej, e botën të meri ta mbështjell, e për krimin mos të ndëshkoj, por mëshirshëm të na mbroj. Lavdi prindit të epërm, fitoria i qoftë birit, shpirtit lavdia i duhur, ndër shekujt e përhershëm. Amen. Antifona e parë. Ja po vjen Zoti, ai nuk do të vonohet, do të bëj dritë në fshehtësinë e errësirës, do t'u shfaqet mbar kombeve. Psalmi 93. Madhërimi i pushtetit të Zotit. Hyi mbretëron, u vesh me madhëri, Zoti u vesh me fuqi u ngjesh, të palekundshme bëri botën, asesi s'do të trandet. I patunshëm është froni yt qysh prej fillimit, ti je i amshueshëm. Lumenjt e ngretën o Zot, lumenjt e ngretën zërin e vet, lumenjt e ngretën ushtimin e vet shurdhuese. Më i fortë se ushtima e ujrave të mëdha, më i përfrigueshëm se deti i tërbuar, i madhërueshëm është Zoti në lartësi. Dëshmitë e tua janë plotësisht të besueshme, shenjtëria i përket shtëpisë sate, për gjithmonë jetë o Zot. Lavdioatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Ja po vjen Zoti, ai nuk do të vonohet, do të bëj dritë në fshehtësinë e errësirës, do t'u shfaqet mbar kombeve. Antifona e dytë. Male e kodra do të përkulen, udhët e shtremta do të drejtohen, eja o Zot e mos vono. Aleluja. Kënga marrë nga libri Danielit profet, kapitulli 3, rreshtat 57 deri 88 dhe rreshti 56. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet të qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o era, bekojeni Zotin. Zjarre nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekovët Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbendësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendet të qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bitë njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërptorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj.
male e kodra do të përkulen, udhët e shtremta do të drejtohen, eja o Zot e mos vono. Aleluja. Antifona e tretë. Në Sion do ta jap shëlbimin tim, në Jeruzalem lavdin time. Aleluja. Psalmi 148. Lavdërimi i hyjit, Zot dhe krijues. Lavdëroni Zotin prej qiellit, lavdërojeni atë në lartësi, lavdërojeni të gjithë engjëjt e tij, lavdërojeni të gjitha ushtritë e tij. Lavdërojeni diellë hën, lavdërojeni të gjitha yjet ndriquese, lavdërojeni qiej të qiejve, edhe ju o ujëra që jeni mbi qiell. Le ta lavdërojnë emrin e Zotit, sepse ai urdhëroi e ato u bën, i vendosi ato për jetë të jetës, sipas ligjit që nuk njeh ndryshim. Lavdëroni Zotin ju që jeni mbi tokë, përbinjsha të detit dhe të gjitha humnerat, ti o zjarr e breshër, bor e mjegull, ti o erës tuhishme që kryen urdhrin e tij. Male e kodra të gjitha, lëndë frutore e të gjithë cedrat, e gërsira e të gjitha baktit, zvaranik e ju o shpend me flatra. Ju o mbretërit e dheut e popujt të gjithë, princa e të gjithë gjykatësit të dheut. Gjelmosha e vajza, pleq e foshnja, le ta lavdërojnë emrin e Zotit. Sepse i madhërueshëm është veç emri i tij, madhëria e tij te i kalon qiell dhe ai e ngre fuqinë e popullit të vet. Mburrje për të gjithë të drejtët e vet, për bijtë e Izraelit, populli i afërm i tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Në Sion do ta jap shëlbimin tim, në Jeruzalem lavdin time. Aleluja. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 13, rreshtat 11b deri në 12. Tashmë është koha të zgjoheni nga gjumi, sepse tash shpëtimin e kemi më afër se kur besuam. Nata ka shkuar në të sosur e dita është afruar. Prandaj t'i flakim larg veprat e errësirës e të ngjeshemi me armët e dritës. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që vjen në botë, Ki mëshirë për ne. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Gjoni prej burgut, pasi që dëgjoi për veprat e Krishtit, i dërgoi nxënësit e tij për ta pyetur: A je ti Mesia që duhet të vi? Kënga e Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit. Që po edhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet. sikurse premtoi ka herë, Me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij. se hyi do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, Në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë i jetës. Amen. Gjoni prej burgut, pasi që dëgjoi për veprat e Krishtit, i dërgoi nxënësit e tij për ta pyetur: A je ti Mesia që duhet të vi? Lutjet e besimtarve.
T'ja drejtojmë lutjet tona të përzemërta Atit ton qiellor, i cili na e dha hirin që ta presim ardhjen e Zotit ton Jezu Krishtit. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Na e shenjtro, o Zot, gjithë qenjën ton, shpirtin dhe trupin. Dhe na ruaj të panjoll për ardhjen e birit tënd. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj që këtë ditë ta jetojmë shenjtërisht. E në këtë botë të jetojmë në drejtësi dhe në përshpirtëri. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj që të vishemi me Zotin ton Jezu Krishtin. E të mbushemi me shpirtin shenjt. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj, o Zot, që të rrim të zgjuar. Deri në ditën e ardhjes së birit tënd. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj, ti po e shes se populli yt po përgatitet për të kremtuar ditëlindjen e birit tënd. Bëj, po të lutemi, ta presim me gëzim ditën e shëlbimit ton e ta kremtojmë me madhëri të hareshme në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.